Mirë se vini dashur miq në një tjetër episod të Wedding Talks Albania. Shumë i lumtur të nisim dhe të startojmë sot me një puntat tjetër. Kemi lënë pas një puntat jashtëzakonshme. Unë e di që emocionet mbërthejnë edhe surprizat, dritërimat, pasioni, historitë shqiptare, të cilat janë ato të cilat realisht vinë tek ju, vinë tek publiku. Kemi lënë pas këtë puntat të shkëlqyer me Jusin, por do të vijoj miq të sjellim një tjetër personazh i cili do të na mbërthejë me historinë e tij. Dua t'ju them vetëm kaq, do të jetë një puntat më shumë se emocionuese. Mirëpresim në studio një këngëtar të vërtet, i cili numëron shumë vjet në tregun muzikor shqiptar. Ju e doni fort, me shumë bashkëpunime me emrat më të suksesshëm sot për sot të muzikës shqiptare, që nga Luizelli e shumë këngëtarë tjerë cilët ai ka bashkëpunuar, me pjesëmarrjen e tij në kompeticionin Big Brother, shumë gara muzikore, ka shumë eksperiencë ky djalë. E mirëpresim në studio. Stacionohemi, shndrojmë rehat, dhe bëjmë gati të nisim një intervistë që do të ketë surpriza këtë ditë. Po të pyesim si ka qenë kjo periudhë. Mirë. E ngarkuar besoj, ja? Po, pak e ngarkuar, po mirë, e përgjithshme mirë. E përgjithshme ka qenë? E përgjithshme ka qenë mirë, mbahemi fort. Ti ke nxjerrë edhe një bashkëpunim të fundit, një këngë me Renato Jafon. Po. Ka shumë që ka dalë, është parë kështu e freskët, sapo ka dalë nga ka gati, tava. Ka gati 2 javë dhe ka ecur mirë, është një këngë popullore, le të themi turbo folk, ka populloren brenda, ka modernen, është një ndërthurje shumë e bukur që ne ka bërë kompozitori Edlir Begollit, cilin e përshëndes dhe është pritur mirë deri tani nga publiku, po ecë mirë, është mashallah dhe kështu me projekte me punë. Me projekte dhe me punë. Bruno ne njohin gjithë, ne kemi përgatitur një insert miq që do të kemi mundësinë ta ndjekim në këto momente dhe rikthehemi pas në studio për të vazhduar me bisedën. Bruno Pollogati, artisti që ka prekur zemrat e publikut me këngët dhe zërin e tij. Pasioni për muzikën dhe për kushtimin ndaj skenës e kanë bërë një nga artistët më të dashur dhe më të vlerësuar të muzikës shqiptare. Gjatë këtij rrugtimi, ka qenë pjesë e festivaleve dhe kompeticioneve të shumta muzikore, duke fituar vlerësimin e publikut dhe të kritikës. Së fundmi, ai u bë pjesë edhe e Big Brother VIP Kosova, ku publiku pati mundësinë ta njohë edhe përtej skenës. Sot vjen në një rrëfim ndryshe, për të zbuluar jo vetëm artistin, por edhe njeriun që jeton pas muzikës, me historitë, sfidat dhe emocionet e tij. Sot, në Wedding Talks Albania, Bruno Pollogati. Bruno Revolti njesh më shumë, Bruno? Bruno Revolti, kjo është emër timi që ti të përket. Po, Bruno Revolt, tamam. Pse Bruno Revolt? Po, shif, artistikisht, nga që me grupin Revolt Clan dhe kemi dashur gjithmonë ta mbajmë mbiemrin e grupit, mos ka qenë pagëzimi Vera Grabockës? Jo, s'ka punë fare, asnjëri, ka qenë pagëzimi i të dyve ne, i Febi, pjesëtarit të grupit e Revolt Clan dhe imi, dhe kemi mbajtur, secili nga ne kur këndojmë solo, kemi mbajtur emrin e një pjesë të emrit të grupit, që Febi e ka Febi Revolt, unë e kam Bruno Revolt, kur bashkohemi të dy që bëjmë këngë bashkë, e kemi Revolt Clan. Revolt Clan, pra një Revolt grup Clan, i fuqishëm. Po një grup i fuqishëm, është krijuar shumë vite më parë, që në 99-ën. Bruno, ne kemi bërë bashkë edhe intervistë tjetër në radio televizionin shqiptar, ti më ke treguar shumë për eksperiencën tënde, për karrierën tënde. Sot unë nuk dua të pyes mbi karrierën, sepse shumë intervista që ti ke bërë e ke treguar këtë pjesë. Ky podcast dhe ky emision ka një qëllim tjetër, të mbërthejë emocionet dhe të tregojë atë që ti nuk e ke treguar deri më sot. Dhe kjo do të jetë një intervistë e tillë. Unë dua të të pyes pak, dua të bëjmë një retrospektivë, një reminiscencë, dua të kthehemi pas në kohë edhe të pyes si kujton ti fëmijërinë tënde? Si ka qenë fëmijëria jote? Po, fëmijëria ime ka qenë shumë. Është gjeneza, është formësimi se ne ku jemi sot. Shiko, fëmijëria ime dhe jo vetëm ime, po e gjithë neve. Ja shikojmë një foto në këto momente. Me motrën dhe me vllajin aty. Është motra dhe vllai. Nuk e di ku e ke gjetur këtë foto, po kërkimet tona gazetareske na kanë mësuar. Me motrën dhe vllajin, të dy jetojnë në Australi dhe fëmijën time kujtoj shumë mirë me një fëmijë i lirë, i çiltër dhe një trazavaç dhe një fëmijë që ka bërë shumë rrëmujra, një i revoltuar, le të themi,
Dhe një njeri që ka rrezikuar një fëmijë që ka rrezikuar shumë jetën e vet me ato çmenduritë veta, jo hip mbrapa kamionit, ikte një kamion, gjenim një kamion për të varur, për të bërë një xhiro qoftë 5 metra. Por me qenë se më ke nisur këtë foto, domethënë ke nxjerr këtë foto, më kujtohet shumë mirë këtu kam qenë tepër i vogël, po mbaj mend nga fëmijëria ime 5 vjeç, 6 vjeç dhe pastaj më lart patjetër. Kështu mund ta kujtoj veten time një personazh i lirë me shpirt të lirë dhe një personazh që kam rrezikuar shumë duke menduar se kam lozur. Po ndërkohë dhe një njeri shumë i dashur dhe i dhimbsur dhe plot harmoni. Shikojmë vllajin, Besmirin dhe nga ana tjetër Anisën. Po. Motra dhe vllai jot. Në këtë foto që shikojmë aty, edhe nga regjia çuna do na ndihmojnë për ta hapur se na u mbyll momentalisht. Anisa më ka treguar këtu që të kaluar buzët edhe pse ti si doje në këtë. Nuk po e shoh, po. Më ndodhe na një herë që më luante ngacmonte, po në mënyrë të tillë, por që ja bëja qefin shumë. Kam një marrëdhënie të shkëlqyer me motrën dhe vllajin në fakt dhe kemi pasur një. Ti je i vogël Bruno? Po, unë jam i vogël. Po, unë jam i vogël. Ti je i vogël, më i përkëdheluri besoj në këtë moment. Më i përkëdheluri, jo dhe aty, po dhe tani që jam gja i rritur, jam më i përkëdheluri i familjes, por mos edhe i fisit. Çfarë do thoje ti për motrën, për Anisën? Po, çfarë është Anisa për ty? Është gjithçka, domethënë nuk ka fjalë çfarë mund të them për motrën, nuk ka fjalë, janë të shumta. Por mos e nuk mbarojnë kurrë, po ashtu dhe për vllajin. Po mos ishin këta të dy, ndoshta s'do isha unë këtu ku jam sot, patjetër që ka qenë suporti më i madh për mua. Shumë e bukur. Këto ishin fjalët që ti thua, por edhe Anisa ka disa fjalë për ty. E ndjekim se çfarë thot Anisa për ty. Përshëndetje të gjithëve. Përshëndetje Bruno, vllai im i dashur. Mezi prisja që ta dërgoja këtë mesazh nga Melbourne, nga Australia shumë e largët. Me largë si fizikisht, po jo me zemër si gjithmonë. Desha të përcjell një urim, jo për të mërzitur, por për të dhënë forcë dhe kurajo dhe për të shprehur dashurinë e pafund, edhe ndjenjat e mia si motra e madhe që jam. E kam shkruar sepse nuk doja të harroja asnjë gjë, kështu që më falni, por duhet ta shkruaja këtë mesazh, sepse emocionet normalisht bëjnë të vetën. Vllai i dashur, nuk e di nëse ka fjalë që mund ta përshkruaj sa krenar jam unë për ty. Për mua, ti nuk je vetëm një artist i mrekullueshëm dhe i talentuar, por mbi të gjitha je njeri me zemër shumë të madhe, i sinqert, i pastër dhe i dashur. Mos të harrojmë vlerat e rralla që ti ke, që i ke marrë nga familja. Ajo që ke bërë ti për mamin, për letën, kur ishte smur gjatë kohës së Covidit, unë me Besmirin nuk mund të bënim asgjë fizikisht sepse ndodheshim kaq larg, por fal teje, ajo e ka jetën sot. Fal Zotit madh dhe fal teje, sepse ti me ato kurajon tënde me dashurinë pafund që ke për prindrit, u bëre angjëlli i saj dhe u kujdese për të çdo sekond. Gjithë jetën unë dhe Besmiri t'jemi mirënjohës dhe nuk do të harrojmë kurrë atë që ti ke bërë. E di që edhe forcat e dashuria që ne të kemi dhuruar që këtej ka qenë sigurisht ajo forca dhe inkurajimi jot si gjithmonë. Ti gjithmonë e ke vendosur familjen tënde në gjithçka. Familja jonë është identiteti jonë, është gjë më e rëndësishme në botë. Ajo duket nëpërmjet dashurisë tënde, edhe kohën që ti fali vetëm me prindrit, me tezën tonë që ka sindromën Down, me gjithë të dashurit tanë, me gjyshen që tashmë ka ndruar jetë, po e di që vazhdon ta kujtosh dhe të mungon ty aq shumë, sa na mungon dhe ne, po gjitha këto dashuria dhe vlerat që ti ke, i ke sigurisht nga prindrit dhe nga dashuria familjare që është përcjell ndërbreza nga familja jonë. Edhe pse na ndajnë mijëra kilometra, lidhja jonë të tre, unë si motra e madhe, Besmiri si vllai i mesëm, kemi qenë dhe do të mbetemi gjithmonë afër teje. Familja është pasuria jonë më e madhe si gjithmonë.
Jemi artist në shpirt, kemi një pasion kaq të madh për artin. Këtë e vazhdoj edhe unë këtu në Melbourne, sigurisht për 21 vjetësh tashmë. Gjithmonë jam përpjekur të jem krenare. Dhe këtë kam treguar nëpërmjet shkollës që kam krijuar këtu, grupin folklorik që quhet Eagles Folk Dance, që u desh të lindi nevoja që ky grup të krijohej për të mbajtur vlerat dhe traditën dhe kulturën tonë shqiptare në Australinë kaq të largët. Vllai, vazhdo të jesh ai që je, të lutem. Mos ndrysho kurrë. Vazhdo të punosh fort, beso të vetja dhe mos u dorëzo kurrë. Jam e bindur sepse gjërat më të bukura akoma të presin ty, vlla. Sepse suksesi ndërtohet mbi punën, për ulësinë dhe zemrën e pastër, dhe mbi të gjitha ti ke gjitha këto. Jam përfundimisht shumë krenare për ty, vllai i dashur, mos harro këtë, të dua pafund dhe jam gjithmonë pranë teje, edhe pse këtu në Australinë e largët, jam duke të mbështetur dhe duke vazhduar të besoj tek ti. Urime vllai im, Zoti të bekoft ty edhe jetën tënde dhe të gjitha ata që ty të rrethojnë. Të dua fort. Sa fjalë të ngrohta, motra për vëllain, lë kokën thuhet në gjuhën popullore, po kaq shumë të vërtetë dhe të bukur. Po, është e vërtetë, është në fakt më ke befasuar se ne shumë rrallë dalim në e di. Nuk e di si Nëse, nuk është se e kam pasur gjithë, nuk është se e kam pasur. Ja ku shikojmë në këto momente në splitje në tjetër foto me motrën, po nuk është se kam shumë problem këtë pjesën e të mos dalurit personazhet e familjes sime në ekran, por se di si ka ndodhur gjithë kjo. Nuk e prisja. Jo, se prisja. Unë ta thash se kjo do të jetë një intervistë komplet ndryshe nga ato që ke dhënë në gjithë këto vite, me gjithë moderatorët shqiptarë ku ti ke marrë pjesë. Nuk e prisja në fakt, po gjithsesi faleminderit dhe e thash edhe pak më herët që pa motrën e pa vllajën s'do isha këtu ku jam sot. Është pak po e sigurt, kanë qenë suporti dhe janë suporti im më i fortë dhe më i mirë në të gjitha mënyrat, domethënë, në çdo hap timin, në të gjitha dimensionet, shumë e bukur. Në gjitha dimensionet, e vërtet. Bruno, Anista përmendi aty edhe disa sfida të cilat ju keni kaluar, edhe nëse ka diçka që e vesh artistin dhe e diferencon dhe e bën atë të dashur nga publiku, është thjeshtësia, dhe ti e ke këtë. Faleminderit. Ti ke, realisht e ke, dhe mendoj që kjo është nga armët sepse publiku të do. Sot publiku do njerëzit me këmbë në tokë. Faleminderit. Edhe me zemër të madhe. Ajo që Anista përmendi aty dhe që pak e din, është një tjetër sfidë që ti ke kaluar, një periudhë të vështirë që ti ke kaluar me nënën tënde, periudhë e Covidit, u mbyll gjithandej, shumë e vështirë për gjithë. Ata në pamundësi për të ardhur, Anisa më ka treguar që është detyruar të marrin dhe një avion privat dhe e pamundur kjo për të realizuar. Aq shumë kanë dashur që të mbërin këtu dhe ti ke qenë i vetëm në fakt për të kujdesur për nënën tënde, ke bërë rolin e infermierit. Po, them drejtën, nuk ka qenë vetëm për nënën, kam dhe xhaxhain, nusen e xhajes, gjyshen ishte në atë kohë 93-94 vjeçe. Se ne jetojmë në një shtëpi në Vlorë, kemi një shtëpi shumë të madhe dhe i kemi afër. Po, kuptoj. Dhe jam mudesh dhe shqyqy që isha aty, domethënë, mudesh që të kujdesesha për të gjithë këta, po mbi pak më shumë për nënën, maman time, domethënë, se ishte vërtet ishte shumë kritike situata me mamin. Më është dashur t'i gënjeja fillimisht ata Australisë. Në fillim nuk ja u ke treguar. Jo. Ishte shumë, po se ishte e vështirë gjendja, pra e përjetoi keq. Ishte gjendja kritike fare, domethënë ishte çështje që mos ti s'dua ti hyj shumë thellë, po ishte jetonte më, domethënë të mendosh që doktorët s'ma morën përsipër, thanë që është drejt fikjes, domethënë drejt fikjes së jetës, po Zoti deshi që patjetër me mundimet, me njohjet, me miq, me të gjitha, me ilaçet që nuk gjendeshin atë kohë, fati deshi që sot jeton dhe ka shëndet plot, domethënë.
dhe mu desh shumë të gënjeja, faktikisht motrën dhe vllajën andej, dhe jo vetëm motrën e vllajën, po të gjithë pjesëtarët e familjes, ne kemi një pjesë të familjes në anën e mamit që jeton në Australi dhe mu desh të fshija lotë, të fshiesha vetë, të gjeja mënyrën se si të periudhë vështirë. Më është dashur, pastaj rikuperimi ishte çik i vështirë, zgjati shumë në flas për mamin, por në anën tjetër mu desh dhe mua të rikuperoja veten time pas një periudhë kohe shumë jo të ngarkuar, po tej mase të ngarkuar, i themi ne në shprehjen popullore që as hasmit nuk ja uroja atë situatë atë moment, mu desh dhe mua një, le themi një 3 mujosh, por jo vetëm, mund të ketë qenë edhe një vit që më është dashur të punoja me veten derisa të vija të rikthesha po në atë Bruno që jam dhe që jetoj, por më ka bërë dhe të fortë dhe më ka bërë të kuptoj që familja është mund të kesh shumë njerëz rreth vetes tënde, mund të vinë shumë njerëz që patjetër të duan, pa interese, pa probleme, por e vetmja që deri në frymën e fundit dhe deri në shikimin, deri në ajrin e fundit, e vetmja që nuk do të lëshoj kur ty është vetëm familja jote. Mam, bab, motër, vlla, asnjë gjë tjetër nuk mendoj se do mund të ishte rast shumë i rrallë që mund të jepte gjithçka për ty që ti jetoje dhe të kishe gjithçka tënde. Është shumë e rrallë, por mos e nuk e di a do jetë ndonjëherë, po s'dua ta zgjas më tepër këtë pjesë, po di të them që familja është. Absolutisht. Nuk ka mbi familje, nuk ka të dytë mbi familje. Ti je shumë i lidhur. Dhe patjetër është, dhe në fakt nuk është se unë jam shumë i lidhur, po mendoj që ne të gjithë duhet të jemi shumë të lidhur me familjet tona. Edhe nëse në një të kaluar prindrit mund të kenë bërë një gabim, çdo lloj qoftë ai, si do lloj qoftë, sido që të ketë qenë gabimi, mendoj nëse ka hapësirë për t'u falur, duhet t'i japësh një mundësi se thash familja nuk të bëhet njeri. Të gjithë kemi gabime në jetë, të gjithë veprojmë pa dashje gabim, por familja ngelet familja, kështu që s'di, nuk sensi jetësor. Unë nuk kam pasur ndonjëherë një episod të rënd me familjen dhe nuk se mund ta dëgjojnë shumë këtë intervistë dhe thonë, po ti je në kurrizin tim dhe do e kuptosh se çka kam hequr unë ndaj na mami, babi apo motra, vllai, por edhe ata i mirë kuptoj dhe i kuptoj se e vërtetë është kur ty të zhgënjen familja jote është, domethënë nuk ka më, nuk është shumë e rëndë se kemi dëgjuar lajme pafund dhe unë nuk u përpiqem shumë të hyj në botën e këtyre njerëzve dhe nuk e gjej dot mënyrën dhe hapësirën se si mund të arrish ti të bësh, le të themi, pengesë apo problem i vllajt apo i motrës, apo të bësh problemi i fëmijës tënd për të jetuar dhe për ta bërë atë të lumtur. Përpiqem shumë ndonjëherë dua ti kuptoj dhe si kuptoj dot kur. Dhe uroj që familjet të shtrëngojnë fort dhe këtira raste mos ketë asnjëherë, për mos ketë fare, për mos ketë fare, domethënë ne nuk e kemi atë kulturë, ne kemi kulturë për mikpritje, kemi kulturë për dashuri, kemi kulturë që të ndihmojmë sa më shumë njerëzit dhe kemi treguar me vepra dhe me unë e them gjithmonë, një nga gjërat që më bën të ndihem krenar që jam shqiptar janë tradita, rregullat që ne kemi, rregullat e shoqërisë dhe rregullat në mënyrën se si jetojmë. Jo më kot kemi vendosur t'i sillim në këtë podcast edhe t'i rinjosim fort këtu tek ne. Ke bërë rolin e infermierit, më kanë treguar. Po, e ndjeje mungesën në ato momente të motrës ta nisës vllajt dëshmirit. Bësh doktor, pa dashje, kur thonë njerëzit pa dashje bësh doktor. Po, shiko, në ato momente të them drejtën më vonë e kuptoja që normale që e ndjeja mungesën, pse isha i vetëm, por Zoti t'jep forcë dhe në ato momente nuk mendoja asnjë gjë tjetër, ta them sinqerisht, mendoja vetëm që si të veproja dhe cili ishte hapi tjetër për
për të arritur qëllimin dhe për të luftuar atë lloj sëmundja dhe betejë që u përballë gjithë bota, jo vetëm ne. Dhe nuk mendoja se më mungonte dikush, thjesht isha përpara përqendruar vetëm aty, vetëm me një qëllim, vetëm me një mision për t'ia dalë mban. Dhe më bukur ishte që unë jam njeri që harroj shumë, jam harrakatshëm, nga që dhe i ngarkuar punët, gjëra ndonjëherë dhe kur secin punët stresohesh, i ngarkuar edhe po. Asaj kisha frikën shumë se duhet i shikoja të 24 orëshin i duhet ishe me minutazhe, kupton, edhe isha 24 orë kështu. Shikoja minutat, thosha, unë harroj, por në gjërat më të rëndësishme nuk harrokam, dhe kjo që nga shumë e mira, kupton. Dhe kam bërë vërtet. Cili ka që një moment, Bruno, gjatë kësaj sfide që do më thënë s'ke duruar do të më, edhe ndoshta këtë djalin e fort. Jo se s'kam duruar, ti ke shpërthyer në atë momente. Shiko, të gënjej për lot, nxirja lot gjithmonë. Dhe një artist duhet lidhje fare, nuk ka lidhje fare me të qenurit, po lot nxirja gjithmonë, po momenti ka qenë ai 24 orëshi se ka një kulm kjo pjesa e të qenurit, e të qenurit me Covid, domethënë ishte dita e 11-12 që aty ishte momenti i vendimtar dhe fatkeqësisht prindërit e mi e kishin si çdo prindër në Shqipëri që janë e neglizhojnë, nuk vizitojnë e bla bla bla, edhe mu desh që atë ditë kur ka qenë momenti kritik, aty kam shpërthyer, domethënë me veten time se e pash në gjendje shumë të keqe, domethënë mamin dhe detyrimisht që domethënë lutja ime në ato momente ka qenë që merresh shpirtin tim dhe jepja kësaj të jetoj kjo që se nuk e shikon dot ti njeriu tënd, që nga shumë e vështirë kur thon prindit kur të bësh ti me fëmijë do e kuptosh ç'është fëmia për prindin. Po në anën tjetër unë shumë nuk kam fëmijë dhe patjetër prindi të bëhet në një moment si rasti konkret normale që për mua prindi është njeriu më i rëndësishëm në jetë edhe të njëjtën gjë bëra dhe unë dhe besoj se në një farë mënyrë kam ndier atë çfarë do të thënë fëmijë prind, po dhe prind dhe prindin fëmijë, është një marrëdhënie simbiotike. Leta shkurt, leftëri gjatë. Ajo është shumë mirënjohëse për ty. Edhe patjetër që edhe në këtë moment që ti ke kaluar asaj pranë, nuk ishte si të mungonte, edhe unë e them shpesh që kjo nuk është një intervistë, por është një dokumentar familjar i cili do të ngelet gjatë në YouTube dhe ju do të keni mundësinë ta shihoni të gjithë. Do ta dëgjojmë vetëm me zë. Ajo nuk ka dashur dalë në figurë. Përshëndetje të gjithëve, unë jam mami i Brunos. Bruno, të uroj shumë sukses në zemrën e mamit. Jam shumë krenare për ty, për arritjet që ke bërë deri tani, për punën që bën dhe duhet punosh akoma më shumë për të arritur objektivat që ti ke. Bruno është një djalë shumë i dhimbësur, i dashur, i respektuar, është shumë i përkujdesur për ne si prindër dhe prandaj ne jemi kaq krenar për te. Të duam shumë Bruno dhe të urojmë gjithë të mirat e botës, të përqafon mami. Sa e bukur. Po babi se ke sill babin. Babi do bëhet pak xheloz. Po mos më thuaj që ma ke sill babin. Jo, nuk e kemi babin, ja. Çfarë të them, domethënë nuk kam fjalë. Fjalë të ngrohta, a? Jam nuk e nis dot jetën pa, nuk e nis dot ditën pa folur me prindin. Ka dhe momente që harrojmë se jemi të fokusuar njëherë te puna dhe puna na rëmben, po darka pastaj është pa diskutuar që pa folur me ata nuk fle gjumë. Por në përgjithësi është mëngjesi që flasim, ata ikin dhe në plazh, tani domethënë gjatë verës e fillojnë që në maj, për mos më para maj, fillojnë plazhin dhe deri në mezi shtatorit, se ne kemi shtëpinë aty afër Zvërnecit famshëm tashmë, edhe ne jemi, domethënë, jemi rritur në atë vend, domethënë, plazhin e njohim çdo pëllëm të asaj zone, që në 97-98 se unë në vit prodhimin 90 jam, derisa jam rritur që të eci bla bla bla, po ande kemi bërë plazhin.
kur shumica, jo shumica, por për mos thënë, asnjëri nuk e njifte si zonë, zonën e Zvërnecit. Vetëm le të themi fshatarët aty e asaj zone që është Narta, është Zvërneci vetë, dhe ne që ishim të asaj lagje, po dhe ata të asaj lagje jo të gjithë shkonin aty. Sa krenar besoj duhet jesh, vjen nga jo perle vërtet e vendit tonë, Shqipërisë tonë. Po, jo në çdo vend, unë origjinën them drejtën e kam nga Skarpari, nga Çorovota dhe unë jo vetëm unë, po kushdo nga ne nga kush origjinë do ishte krenar se mendoj që ne gjërat që na bëjnë, ne kemi virtyte shumë dhe gjërat që na bëjnë mendoj më shumë krenar janë respekti, vlerësimi që ne kemi për njëri tjetrin, dashuria që ne kemi dhe në çdo vend që unë do vija do isha krenar. Kështu që Okej, ajo është vend shumë i bukur, është një nga perlat që ne kemi, pastaj dihet që Vlora është qyteti më i bukur ever, e kupton, s'do e bëja krahasimi me asnjë vend të botës. Vlora është Vlorë. Po se një baba vlonjat mund të mos e kishim ne, po patjetër që e kemi. Dëgjoj pak se çfarë thot Zoti Jake për ty. Shiqyr që babi ma the sa. Patjetër. Babi ka dalë me video apo me zë? Ja ta shikojnë. Me zë? Se baba. Bruno i dashur, ti ishe i vogël, u bëre i madh. Këngën e shqiptarisë ti e mbajt të gjallë. Në këngët e shekullit ndezej një pishtar. U bëre me 2 shtëpi, një në Kosovë, një në Shqipëri. Të lumë të goja këndo për shqiptarin kudo në botë. Të duam shumë, urime dhe jemi krenar për ty. No, na kënaqi fare, edhe shpirt artistika. Flet me emocione dhe i bie shkurt. Zoti më, babi është i veçantë shumë, është njëri shumë i dashur, shumë i dhimbësur dhe asnjëherë se tregon si tregon emocionet dhe ndjeshmërinë ose problemet që ka i mban për brenda si natyrë, po ne do të jetë gjithmonë kështu që unë jam i fort, po një këtij kam ngjarun 100% nga kjo anë. Edhe mamit pastaj, po mami është më, domethënë e shpreh më shumë. Nuk duan që problemet që kanë ose mund të kem pasur ti transmetojnë tek fëmijët, na kanë mbajtur gjithmonë larg problemeve qoftë ekonomike apo ku di unë, por në përgjithësi kanë punuar. Na njëherë fëmija është dhe fatë, se duhet të kuptojmë që sa do prindit të bëjmë maksimumin për një fëmija na njëherë pa dashje rëshket, por kanë punuar shumë për të nxjerrë në dritë, qoftë ekonomikisht dhe në ana emocionale dhe shpirtërore, pastaj edhe pse punonin shumë pafund, me orë të gjata e gjenin mundësinë për të na dhënë ngrohtësi, dashuri dhe na mblidhte ajo ora e drekës që pa babi nuk hanim, domethënë ka qenë ajo tradita e gjithë shqiptarëve që mblidheshim gjithë në drek, po ishte babi kryesori që domethënë vinte babi e fillonim hanim bukë. Jo se e kishim tabu, po është ajo tradita shqiptare që ne kemi pasur dhe kemi pasur një gjë të mirë që çdo shqetësim, problem ose një gabim që kemi pas bërë qoftë dhe madhor, na e kanë lehtësuar aq shumë sa na e kanë bërë që s'është madhor në momentin që na keni ne afër ose në momentin që ti je i sinqert dhe tregon gjithçka, asnjë gjë s'është problem madhor. Çdo shqetësim, çdo problem ka një zgjidhje dhe kur ti je i sinqert dhe je njeri që s'ke frikë dhe s'ke probleme me familjen, në momentin që ti e tregon gjithmonë e gjen zgjidhjen, se më i madhi e gjen zgjidhjen. Ne kemi pasur eksperjenca pafund të kësaj natyre dhe fal prindërve, po dhe jo vetëm prindërve, fal edhe bashkimit fuqisë, fal edhe zgjidhet çdo gjë. Ne jemi një familje, po dhe një fis shumë i madh dhe jemi shumë të lidhur ne fisërisht, qoftë me Xhaxhan dhe Xhaxhai na është bërë bab, Tezja na është bërë nën. Domethënë kemi pasur do të ndalemi. Bruno do ndalemi dhe aty, por ti ke një vëlla të madh. Tani babi, të të theve diçka për babi, është ai artisti që këndorim gjithmonë kur kemi qenë ato mbrëmjet familjare. Dhe besoj se
ana vokale dhe I muzikale ke i kam ngjarë gjarë babit, po. E ke trashëguar nga babi. Besoj po. Dhe po ta vesh re tek Voice që na ka nisur dhe fjalit i ka me rim. Tregon është shpirtin kështu, artistik dhe është talent i lindur. Është çik babu. Patjetër. Ti i vogli, motra është Anisa, por vëllai Besmiri. Ka dalë Besmiri apo s'ka dalë? si jo. Ne kemi shkuar deri aty, deri në Melbourne, në Australinë e largët dhe ka disa fjalë për ty, ndiqi Bruno. Ka dalë me kamera apo ka dalë me zë? Ky del me shikoj. zë kam përshtypje. Me Ta kamera shikoj. kam përshtypje, po. Po troket një derë aty. Ja. Hajde. Përshëndetje vllazëko. Uroj të jesh mirë. Zoj, shpresoj që kjo verë të jetë një sezon sa më i mbar për ty. Të vazhdoj të ndjek në mënyrë të vazhdueshme. Shikoj progresin që u e qenë 12 vjeç deri tani. Më mungon shumë. Do shpresoj edhe kisha qef që të isha aty këtë vit, por nuk më lën punët. Edhe shpresoj që të takohemi sa më shpejt. Projektit i ndjek vazhdimisht, më pëlqen shumë. Energjia është shumë e mirë. Edhe le të shpresojmë për gjëra akoma më të mira në vazhdim. Të përshëndet vllajën nga Melbourne. Ky është fjalë pak, domethënë te kjo pjesa Fjalë pak, po shumë i lirshëm në kamera. Po ka një jetë që ne jemi. Ai është ortoped me profesion? Ai është fizioterapist. Fizioterapist. Është mjek fizioterapist dhe ne jemi këtu jemi në Australi, ne jemi siç e thash jemi shumë Familja e motrës këtu. Jo, ky është deri Xhaxhait, këtej, vllai është afër meje se unë jam me atë blun, me kanatierën blu, motra, deri Xhaxhait është ne i themi i vogli fisit, por tashmë Familja është më tani saktë. Po, familja, po familjare, po deri Xhaxhait familja është, se e tha ne nuk dallojmë dot njëri nga tjetri. Ne jemi edhe në Australi, domethënë Tezja, Daja, burri Tezes, të gjithë jemi shumë afër, jetojmë bashkë. Një problem i vogël i çdo kujt nga ne këtu bësh problemi i Tezes dhe i Dajes tim dhe i të gjithëve. Do është fat i madh që jemi shumë të lidhur. Dhe po këtu kemi ky deri Xhaxhait si thash Oresti, ka jetuar, ka lindur në Greqi, iku në Australi te motra me vllajin, e priti vllai me motrën dhe i kemi quajtur gjithmonë i vogli fisit, se ky ka qenë më i vogli i pollogatëve. Por tani nuk mund të them që s'ka qenë i përkëdhelur, po nga që un kam qenë, domethënë para këtij dhe kam jetuar këtu, kam patur atë fatin që po të them të drejtën, babi i Orestit, domethënë Xhaxhai im i vogël, besoj në familjen tonë të madhe, për babin tim, xhaxhan tim, për familjen time, ka qenë një shtyllë shumë e mirë se ka emigruar vite më para në Greqi, për mos them që në 92-shin mos gaboj, dhe ka qenë shtylla e familjes Pollogati, familjes madhe Pollogati, që na ka suportuar dhe ndihmuar ekonomikisht. Të paktën këto kanë qenë fjalët dhe janë fjalët e prindërve tan. Kështu që është Bruno, ne kemi thënë për karrierën tënde, ne kemi folur, ne kemi diskutuar, e kemi treguar në publik, por ti ke një teze, ajo quhet flamure. Është sa po e thash. Ka pikë të dobët. Sa po e thash. Ka qenë ajo një vocal coach për ty? Po, ajo ka qenë ajo ka qenë uragan. Ajo është njeri, ajo është i ka të gjitha dimensionet, është të mëshme, është njeriu që kur është e revoltuar, kur është njeriu që të dashuron, kur është njeriu që do maksimumin dhe kur kërkon maksimumin nga njeriu që do më shumë, në momentet të caktuara kur kam qenë i vogël më ka rrarë me shapka. Vërtet, ë? Po, sepse po muzikantët shumë e kanë, që ne kur punoja solfezhin. Shiko, ajo ka dashur më të mirën për ty. Patjetër, ka dashur që ti të bëhesh kur punoja solfezhin me të në skrapar. Po isha i vogël shumë. Që ta shpjegojmë dhe për publikun, janë ushtrime që bëhen. Po, solfezhi janë notat e muzikës, është matematika e muzikës, është matematika e muzikës. Siç kemi ne matematikën që bëjmë matematikë vërtet, matematikën e vet ka solfezhi. Janë notat e muzikës, do të mëson notat e muzikës dhe Tezja është muzikante. Sa po e thash që edhe burri vet është koreograf, muzikant, domethënë në skrapar, jo, jetoj në Australi bashkë me flas kur kanë qenë këtu. Po,
Edhe pa tjetër se donte më të mirën për mua dhe të gjithë muzikantët, të gjithë mësuesit e muzikës, kur kanë një të preferuar dhe mbi të gjitha duan ta nxjerrin artist, është e vështirë rruga artistike dhe të studiosh muzikën, nuk është e lehtë se duket sikur kështu dhe ajo punonte me mua shumë, intensivisht shumë, por ndërkohë janë edhe ato s'të lë dhe gjaku, s'të lë ai emocioni që bëhet kështu se kjo është më e mira. Domethënë detajet bëjnë diferencën në muzikë, me thënë drejtën dhe jo më kot sepse ajo e ka parë që ti ke pasur burim. Ajo ka qenë një krah shumë i fortë për mua në anën artistike, në rritjen time që në fillimet e mia. Por madje më kanë ardhur edhe këtu në Shqipëri tani jetojmë bashkë për momentin se kanë ardhur për pushime, kështu që e di këtë informacion. I dua fort edhe unë e thashë pak më herët që ne funksionojmë si familje. Tezja na është bërë nën, na është gjendur nën, Xhaxhai na është gjendur bab, Daja gjithë, kështu që do dalemi edhe këtu sepse në moshën 3 vjeçare motrën tënde Anisën e birësoi tezja jote. Po. Dhe e bukur që na është bërë nën. Po. Në këtë moment merr peshë dhe domethënie. Është e vërtet, po. Kjo ka qenë një zgjedhje e prindërve tanë se ne kemi qenë të vegjël, por nuk të them drejtën, nuk është se na ka shqetësuar ndonjëherë nga që ne kemi qenë bashkë gjithmonë, nuk është se kemi ndjer këtë gjë dhe nuk di tani, nuk dua të hyj në detaje, po di të them që ne jemi shumë mirë, jemi shumë të lumtur. E dim kë kemi motër, kë kemi vlla, kush është tezja jon, kush është burri tezës ton, kush është familja jone gjitha, kështu që nuk kam çfarë them e çfarë shtoj. Jo, absolutisht. E dëgjojmë pak zonjën Flamure se çfarë ka për të thënë. Përshëndetje Bruno. Po pse s'ka dalë me kamerë? O këngëtari tezës. Sa punë kemi bërë bashkë. Por prap, unë jam e kënaqur me ty sepse nuk më iku mundi kot. Ti arrite të ecësh me këmbët e tua, korrësh suksese, dhe të gjitha këto janë sepse ke bërë një punë të mirë. Unë të uroj vetëm suksese pa fund, që të ecësh dhe gjithmonë të kesh sukses. Të përqafoj fort, Bruno, të dua shumë. Po, pas e marrë gjithë. Nëse Bruno do t'i hiqte syzet në këto momente, unë shikoj emocione në sytë e ti. Bëra mirë që erdha kështu, domethënë në këtë lloj. Jo, nuk kam probleme me emocionet, po janë bukura, sidomos kur vin nga artist. Po, na familja, na këto janë emocione të veçanta, është e vërtet. Qatë nuk kam fjalë që të them për. Mban një vend të rëndësishëm në zemrën tënde tezja. Patjetër. Unë domethënë nuk di të dalloj njerëzit të familjes. Ta thash edhe pak më herët, nuk di kë nga këta të dalloj dhe të heq. Familje madhe këtu shikojmë. Kjo është në mos gaboj tani. Daja i vogël është në mes. Ti ku je aty? Unë do jem te karroca. Jo, unë do jem te karroca se ai çamarrë motra. Te karroca fare, po. Unë jam te karroca, kam përshtypje se ti me muaj do kesh qenë aty. Besoj se me muaj, këtu kemi qenë skrapar, burri tezës është Bardhi Fatbar Dyrmishi, ai domethënë ai është i papar fare. Ne i themi Bushi atij, është një njeri artist, po artist, domethënë në gjitha dimensionet e të qenurit artist. Ka shumë njohuri, ka shumë eksperiencë vite mbi shpatulla dhe është të fal shumë dashuri Bardhi, babushi. Pastaj tezja, siç folëm, Daja po ka qenë një Daja i vogël, po ndërkohë që është i madh, domethënë në moshë, na ka ndëtur pranë me mundësitë e veta kur ka emigruar, se gjithë ne fëmijët kur kemi pasur një Daja apo një Xhaxhai jashtë shtetit, shikonim çfarë na sillnin ai çokoladë, ai bluzë, ai pashmangshme kjo. Po realisht ne na kanë mbajtur shumë, na kanë rritur me shumë dashuri, nuk mbaj mend të më ketë munguar diçka nga familja ime, qoftë nga ana e mamit, qoftë nga ana e babit, që nga gjyshja e të gjithë me radhë.
vetëm dashuri kam pasur ndaj këtyre dhe madje edhe kam tepruar, por nuk kam bërë ndonjë gjë që mund t'jem bërë pishman, se nuk kam lënduar njeri, nuk mbaj mend ndonjëherë. Sa familje madhe. Kemi. Besoj që bekim për ty, e mendon se është kjo pjesë e suksesit tënd, dashuria që ke. Patjetër që është pjesë e suksesit. Sepse nëse ti nuk je i plotësuar shpirtërisht, nuk ke se si dhe profesionalisht. Është pjesa sidomos në botën artistike. Shiko, është pjesa e suksesit, por ka dhe diçka. Në botën artistike duhet të jesh pak i egër, në fakt. E vërtetë. Edhe kjo shndron. Nuk është se artistët në përgjithësi i kanë konsideruar njerëz të butë, të dashur, të qetë. Por realisht në profesionin që ne kemi, rrethohemi nga një botë shumë e egër dhe në një botë shumë, le të themi, dhe fasad, fals. Domethënë buzëqeshim dhe qeshim dhe premtojmë gjëra që ndoshta për dikë mund të jetë një ëndër që ti s'ja bën kur realitet edhe e lë tjetrin me ëndra. Domethënë duhet të jesh i përgatitur që të jesh pjesë e këtij tregu që nuk është as fushës artistike, duhet të jesh pak i përgatitur. Ne nuk e kemi pasur këtë gjë, domethënë nuk është se kemi pasur, unë nuk është se kam pasur personazhe në krah të më shoqëronin në çdo hap flas këshilla merja, por që ti kisha afër vetes time për vendimarrje, për mënyrën si duhet punoja, për mënyrën se si duhet veproja kur bëja një këngë të re apo diçka. Kjo më ka kushtuar, them drejtën, se kemi besuar në njerëz. Por çon si ka, domethënë duhet isha pak më i egër në fushën e punës time, në fushën e muzikës. Por gjithsesi prap nuk bëm pishman se çdo gjë është e shkruar nga Zoti, themi ne. Motra nisa përmendi aty edhe një tjetër sfidë që ju e keni pasur, por që ti e the shumë bukur, fal bashkimit, dashurisë edhe mbështetjes të jashtëzakonshme familjare e keni kaluar. Një tezë juaja ka vështirësi shëndetësore. Sa i lidhur jeti me të? Me Tinën jam shumë i lidhur. Florentina e ka tezën ime, por ne i themi Tina. Ajo kush me kë jeton? Jeton me ne në Vlorë. Jeton me ju. Po, jeton në Vlorë, që kur më vdiq gjyshja nga ana e mamit, jeton me ne, është patjetër, ka qenë, është e do të mbetet pjesë e familjes time, po dhe jo time, pjesë e familjes son të madhe, domethënë është njeriu që fal shumë dashuri dhe është sot 50 vjeç në fakt edhe kemi shqyqyr zoti që është me këmbë me dorë, a kupton? Më kanë treguar që është e lidhur me ty. Po Tina është shumë e lidhur dhe është me zipret që të shkojë në Vlorë, plazhin e bëjmë bashkë. Sa bukur. Përpiqem që të kaloj sado pak kohë me ta, edhe pastaj patjetër që shohet çik veten time që dua të dal pak me rrethin tim shoqëror që nuk e kam shumë të gjerë, e kam shumë të ngushtë dhe shumë special. Selektiv. Po, por Tina është Tina, kupton, nuk kam fjalë për Tinën, është njeriu që, domethënë, jo vetëm për mua që është tezja ime, apo për maman time, apo për për familjen e mamas time, po Tina është Tina dhe për pjesën dhe për familjen e babit tim, që po ta mendosh teorikisht nuk e kanë asgjë. Domethënë, Tina më shumë rritë e shpi xhaxhai tim se sa tek mua. Ai shumë ka depërtuar. Po, Tina është e vërtet, Tina më shumë rritë, madje ka oraret, kur zbret në shtëpia ime, thot do vetë të pi kafen tek Gzimi, se xhaxhai ime ka emrin Gzim. Edhe do vetë ta pi kafen. Nuk kanë lidhje gjaku, por ja që ka oraret e veta, norm 5 pi kafen. Në zemrat e njëri tjetrit. Pi kafen nëse xhaxhai tim që i bën kafen edhe ajo pi. Është njeri që flet, bën muhabet, shikon filma, domethënë ka të gjitha këto, domethënë fal nesh themi përpjekur se tashmë ka ndryshuar koha dhe për këtë me sindromën Down, jam bërë më ka necur, ka evoluar koha, por në atë kohë ne kemi në atë kohë tjetër ne se njihnim domethënë si ishte kjo sëmundja dhe ne kemi pjesë të, domethënë jo vetëm ne si familje që kemi detyrë që ta mbajmë të mirë mbajmë të kujdesemi për të, po siç e thash, jo më kote thash që ne funksionojmë si një familje madhe, se
edhe xhaxhai im apo nëse xhaxhai tim që po ta mendosh holl sot nuk ta rras njeri ose nuk ta fshëllen njeri, ajo është pjesë e familjes së tyre dhe ajo ka oraret e veta, është në gjumë, s'është në gjumë halla ime, s'është në gjumë xhaxhai im, ajo thot ka ardhur ora e kafes më bëj kafe turke. Kjo është dashuria jashtëzakonshme që qëndron aty. Bruno, zemrën plot nga familja. Po dhe në profesion, do thoja sërish, vijon ti jesh plot. Me bashkëpunime thash me emra shumë të suksesshëm që ti ke pasur. Luiz dhe Elin për shembull. Me Luizin ke pasur bashkëpunim me Luizin, një person që nuk ka shqiptar që nuk e do, aq shumë i dashur. Po ç'a mund të them? Mund të them që jam shumë i njohës dhe le të themi që je një ndër artistët që ke pasur goxha bashkëpunime me artistët shqiptar. Përpiqemi të punojmë, jam shumë i njohës bashkëpunëtorëve të mi, patjetër më i njohës gjithë artistëve dhe kolegëve të mi që kam bashkëpunuar me mua, jam shumë i njohës. Për secilin nga ata ruaj një respekt të veçantë, se secili nga ne lë vend vetes, qoftë për mirë, qoftë për keq, se ti kur del në kafe ose kur shkon diku, jo të gjithë mund të flasin shumë mirë për mua apo për X-in, Y-in, po unë në përgjithësi me çdo që kam bashkëpunuar, kam lënë një shije shumë të mirë dhe më kanë lënë shije shumë të mirë dhe unë kam ruajtur dhe ruaj një respekt shumë të veçantë për gjithë kolegët e mi, po dhe për ata që s'kan punuar ende, se koha na tregon që do punojmë patjetër dhe me tjerë. Ke ndonjë bashkëpunim që e ke momental, që mund ta sjellësh? Shikon, në maj bëra një bashkëpunim me Endion Alikon, që është një nga artistët që sot premton shumë në të ardhmen. Ka një zë shumë të veçantë, e kam pasur nxënësin tim, në fakt se unë jam dhe mësues muzike, por tashmë jo vetëm nxënësin tim, por shumë shpejt do jetë dhe kolegu im, se dhe një artist shumë i kompletuar, shumë i mirë me një zë dhe zë brillante dhe uroj që të jetë me këmbë në tokë deri tani dhe nga familja e vet është me këmbë në tokë, por është një 13 vjeçar dhe do kohë dhe unë po punoj shumë me të dhe uroj me shpirt që të jetë ky që është, se ka një familje të mrekullueshme dhe uroj që të ndjeki hapat e familjes së vet, se janë si puna jon fatmirësisht shumë të dashur si familje. Shikoj dhe veten të vogël. Po, e shikoj veten të vogël tek familja e tyre. E vërtet është, më kanë dhënë një dashuri të veçantë familja e Endionit, të cilët i përshëndes dhe Endionit i uroj që të jetë me këmbë në tokë dhe të na dëgjojë sadopak dhe ka për të arritur shumë ai ideal në. Po dhe bashkëpunimi juaj ka qenë i suksesshëm. Ka qenë shumë i suksesshëm. Ta kapim një kapela të shkurtër dhe më pas edhe do e vendosin montazh me mbulimin ton. Atë hiti, unë e quaj hit personalisht. Hit ka qenë. Princeshën? Po. Moje bukur, moj princesh, me mua po vjen, kam me t'falon ty çka dush, veç me mu me qen. Bravo. Bruno, sot na ke treguar veten tënde për te artistit, për te po prisja dhe Endin tani. Vetëm ai mungonte. Vetëm Endi më mungonte, vërtet. Edhe jam i sigurt që do të jetë realisht një thesar, një kujtim shumë i bukur që do ngelet për jetë në YouTube. Ke treguar si rrallë herë, ke hapur zemrën dhe shpirtin për treguar jetën tënde dhe gjithë familjes tënde sot. Faleminderit shumë edhe si rrallë herë, për mos e na asnjëherë familja ime është herë e parë që del. Hera e parë që del, ekskluzive vetëm për ne. Kaq hapur, kështu që faleminderit juve, faleminderit familjes time, Zoti ju bekoft juve, bekoft gjithë shqiptarët, gjithë ata që flasin gjuhën shqipe. Kudo që na shikojnë dhe na dëgjojnë, Zoti i bekoft, i ndihmoft edhe roft Shqipëria jonë e madhe dhe sa më shumë dashuri në familje dhe në miqësi dhe sa më shumë të suportojmë dhe të ndihmojmë njëri tjetrin. Aq dhe më mirë. Se Shqipëria
aq e madhe është, po dhe aq e vogël I është. ke thënë Bruno të gjitha, nuk ke se çfarë thua më realisht, ke qenë sot I jashtëzakonshëm në gjithë panoramikën që ke arritur të na sjellësh. Emocionet e tua, të vërtetat e tua si rrallë herë siç e tham. Falenderoj dhe të uroj shumë suksese pafund në karrierën. Faleminderit shumë, ju dua dhe Zoti ju bekov të gjithëve. Faleminderit edhe ju miq që na keni ndjekur, do t'japim kështu fund edhe kësaj puntate për t'u ritakuar sërish me një personazh tjetër me gjithmonë surpriza dhe emocione që vetëm këtu din të ndodhin. Mirupafshim.